Si pasoj e problemeve teknike, regjistrimi në Gostivar u ndërpreh vetëm ditë dytë. Me menjanimin e të njëjtave, regjistrimi vazhdon pas një pengesë dhe deri më tani janë regjistruar mbi 25.000 qytetar, 7.000 anëvisri dhe 9.000 objekte banimi. Zira Patemi, instruktor rajonal nga enti shtetrori statistikave, shpreti kënaqur me mbarvajtjen e procesit deri më tani. Në basë problemeve teknike që i kishim në lidhje me aplikacionin, dy dit nuk u punua, u pauzua dhe u testua aplikacioni. Dhe më tha, deri ditën e sotme, prej kur ka filluar me regjistrimin me 5 shtator, kemi arrit të regjistrojmë mbi 25.000 qytetarë të Gostivarit. Mesatarja ditore sillet dikund nga 3.800 deri në 4.000 persona në ditë. I kemi dikun të mbi 7.000 anëvisri të regjistruara dhe mbi 9.000 objekte banesore. E rëndësishme, thot Ademi, është fakti që Gostivarasit nuk ka mbyllin derën regjistruesve, që nën kupton se nuk ka bojkotim të këti procesi statistikor. Procesi në basë vështirësive që i kishim këto ditë të fundit, 5 ditë të fundit, është duke shkuar në mënyrë shumë të regullt. Qytetarët i pranojnë pas një problem regjistruesit në shtëpitë të tyre, deri tash nuk kemi hasur ndonjë problem. Dhe presim që deri me 30-in në mënyrë të suksesshme ta mbarojmë gjithë procesin e regjistrimit në Gostivar. Krahasuar me qytetet e tjera në Gostivar, regjistrimi vazhdon me ritme të shpejta. Ne kur krahasojmë varësisht prej numrit të regjistruesve që kemi në teren, dhe për sa i përket mesatarës, qëndrojmë më mirë se qytetet e tjera në Maqedoninë e Veriut. Jemi parafërsisht numër të njëjtë regjistrimeve ditore me Tetovën, me Kumanovën, me Manastirin, e kështu me radhë. Më thonë, jemi në një mesatare shumë të kënaqme. Regjistrimi i popullsisë rezidente dhe anëvisrive filloi më 5 shtator dhe do të përfundoj më 30 shtator. Në vijim është edhe regjistrimi diasporës, i cili ka filluar më 1 mars dhe po ashtu do të vazhdoj deri më 30 shtator.